Flasim pak për ekonomi, veçanërisht për fuqinë punëtore. Janë disa rajone aktualisht në Greqi që kërkojnë punëtor sezonal nga Shqipëria për të përballuar edhe vjeljen e prodhimeve bujqësore apo frutore të vjeshtës. Sepse dihet që afrimi i sezonit, sidomos i ullirit, ka arritur sfidat për fermerët grek, të cilët kanë mangësi në fuqinë punëtore për shkak të interesit të ulët e emigrantëve për të punuar në fermat greke. Një tjetër faktor që ka ndikuar këtë vit sipas ekspertëve grek është edhe largimi i fuqisë punëtore ekzistuese ndër vendet e tjera, kryesisht në veritë e Europës apo dritë Britanisë së Madhe. Çka me sa duket është kaq e përbashkët me Shqipërinë. Kërkesat më të larta për punëtor sezonal janë në zonën e Verjas dhe Imathias, ku çdo vit punësojnë qindra shqiptar nga qarku i Korçës dhe Elbasanit. Unioni i kooperativave bujqësore të Imathias këtë fundjavë ka deklaruar se ka patur një takim me një delegacion shqiptar të përbërë nga kryetarët e bashkive të Belshit, Prenjasit, prefektët e rajoneve të Korçës dhe Elbasanit, si dhe përfaqësues nga Ministria Shqiptare e Bujqësisë. Janë përfshirë diskutimet për të nxitur pra këtë punësim sezonal, edhe për të lehtësuar natyrisht kalimin kufitar, lëvizjen kufitare të emigrantëve shqiptar, por edhe për një lloj bashkëpunimi mes rajoneve. Dihet që në Shqipëri ka një marrëveshje me Greqinë për punësimin sezonal që e ka të vitit 2020 dhe çdo vit rreth 10.000 punëtorë shqiptar punësohen për disa muaj në Greqi, kryesisht në sektorin e bujqësisë. Por për të asaj çfarë ndodh në Greqi dhe kërkesave të Greqisë, Shqipëria ka gjithashtu mangësi gjithmonë më shumë në fuqinë punëtore. Dhe një sipërmarrës, me cilin besoj do të kemi mundësi pas pak të diskutojmë, ka një ofertë interesante edhe për studentët. I dëshpëruar për të gjetur punëtorë, thotë se ka mbetur vetëm me 20 punëtorë dhe më të rinj thotë janë 50 vjeç. Ata vinë thotë për të kaluar më shumë kohë se nuk është se kanë nevojë të punojnë, i kanë fëmijë të jashtë dhe ka një mungesë të theksuar të punëtorëve. Ai ka bërë thirrje studentëve që të vinë të punojnë 2 ditë në javë në fermat e tij dhe do të paguhen me 100 euro. Gjithsesi, gjithë këtë situatë do ta diskutojmë me zotin Alban Zusi, kryetari i shoqatës eksportit në Shqipëri. Përshëndetje, mirë se vini. Përshëndetje. Dhe Arminda Plangaricën është përgjegjëse në sektorin e programeve europiane në Unionin e Kooperativeve Bujqësore të Imathisë. Përshëndetje Arminda. Përshëndetje dhe juve. Na trego pak më shumë, unë dash disa detaje lidhur me njoftimin zyrtar që ka dalë, po çfarë është diskutuar këtë fundjavë? Çfarë nevojë reale dhe sa punëtor kërkon Greqia të na marrë? E them kështu, ëh, në mënyrë. Unë pata fatin e madh dhe kam fatin e madh siç kam thënë herë të tjera, të jem pjesë e gjithë këtij iniciimi të procesit të punëtorëve sezonal që nga fillimi kur hapëm kufirin për shkak të virusit COVID-19 dhe mbani mend atëherë çfarë kolapsi u krijua me mungesën e punëtorëve sezonal në Greqi. Filluam një proces me zotin Janakaqi. Që të dy atëherë kishim parashikuar që ky proces nuk do mbeste vetëm në termin punëtor sezonal, por do të ktheheshe në një proces marrëdhënies diplomatike të gjëra. Dhe arrim sot konkretisht me vizitat të ndërsjellta, të cilat fillimisht i parapriu zoti Janakaqi me një vizitë në prill në Elbasan ku takoi Arminda, do kërkoj ndjes, po mundi ja na shkalojm pak këto detaje sepse së pari jo gjithë publiku i di këto gjëra dhe nuk është, domethënë po ju ajap shumë të përmbledhur. Nga zoti Janakaqi pati një vizitë në Elbasan për punëtorët sezonal, u prit atëherë nga sa kryetarët e bashkive dhe zoti Gjiknuri dhe tani patëm fatin po me nismë të zotit Janakaqi, ta kemi zotin Gjiknuri të enten dhe të premten në Imathi, ku u prit nga kryetarët e bashkive të Imathis, nga prefekti i qarku. Po, qëfar është diskutuar për te i zotrinve pjesmarës? Qëfar është diskutuar dhe qëfar kërkohet të bëhet? Gjithë këta që e pritën, nuk janë faktor të vegjël dhe unë duhet i përmend sepse është për nder tonë dhe për nder të zotit Gjiknuri që erdi një personalitet politik, erdi dhe i takoi dhe u ul gjumë dhe diskutoi problematikën e madhe të punëtorëve sezonal. Siç e dini ju, çdo vit Greqia ka një nevojë për rreth 50.000 punëtorë, duke filluar që nga maji deri në po. 50.000. Në fund të tetorit, në dorë diku aty. E pastaj se sa mund të hyjnë pa u regjistruar. Si sezonal, por si turist, por që faktikisht vinë dhe punojnë, këtë e dim gjithë, është diçka që e njohim dhe nuk shihet. Vit në vit, ky numër vjen duke u reduktuar, sepse nga një rang hapet kufiri dhe natyrisht kemi lëvizjen e lirë të pa kontroluar, nga ana tjetër është i drejtë se cili të zgjedhë kushtet më të mira të punës, rrogën, mbi jetesën e tjerë e tjerë. Pra janë problematikash. Dhe kjo vihet tre, jo vetëm nga punëtorët sezonal të cilët na hyn nga Shqipëria, por kemi mungesë brenda Greqisë edhe nga
të edhe nga rezident, edhe nga rezidentët, nga shqiptarët të cilët dikur kanë qenë me leje qëndrimi këtu dhe duket se kanë ikur. Këtë na e vërtetojnë shifrat e lejeve të qëndrimit që një vit më parë ishin rreth 422.000 të rinovuara dhe këtë vit vim me shifrën 291.000 të rinovuara. Pra një pjesë e mirë e tyre është larguar nga Greqia, mund të ketë shkuar drejt vendeve të tjera të Bashkimit Evropian. Shkuar drejt vendeve të tjera të Bashkimit Evropian, siç është Gjermania dhe tashmë Anglia që është në Brexit, por që okay, akoma ofrohet për punë, ose në base të Amerikës, nuk e dim, nuk kemi statistika të sakta, por dim që për ditë kemi një hemoragji të këtij krahu pune dhe problemi është shumë serioz, sidomos në sektorin e bujqësisë ku konkretisht dëgohet çdo ditë, nëse do vazhdohet me këto ritme dhe siç u tha dhe nga autoritetet vendore, si që përcoll zotit e gjiknuri këtu, gjatë vizitës së ti, 24 orëshe në Imathi dhe më pas edhe në Selanik të nesërmen, ku ta kua përsëri me biznesmen, edhe shqiptare dhe grek, në qëpë se të pasë të me këto ritme, dikur do pushoj se që një sektori bursis pra e kuptoni që është një problem, por që në fakt nuk ka të bëj veto me Greqin, sepse Greqia është tepër e lidhur me Shqiprin dhe e ti një shumë mirë, ekonomia shqiptare shkojnë bashkë pavarësisht se nuk duket. Nga ana tjetër, dim që të njëjtin problem siç e thate dhe ju e ka dhe Shqipëria. Pikërisht. Dhe kjo ndeshet më shumë gjatë sezonit turistik dhe këtu unë do doja, nuk e di se sa parashikohet në politikat sociale, por kemi një ruajtje të krahut të punës, siç janë të rritë që janë më tepër produktiv në sektorin e turizmit. E qartë. Okej, okay, do ta shpërndajmë pak diskutimin Arminda, të lutem, edhe me të ftuarit e tjerë që kemi edhe në studio, edhe në lidhje. Natyrisht ky është zoti Zusi është padyshim i mirë si lajm le të themi për shkak se dihet që kjo punë sezonale ndihmon familjet në Shqipëri. Pra, një antar i familjes shkon atje në Greqi, por ndihmon edhe familjen këtu në Shqipëri, janë të lidhura gjërat. Edhe ekonomia nuk është vetëm thjesht për jo, e kam me Alban Zusin që kam në studio. Por nga ana tjetër ne kemi mungesat tona, apo jo? Dhe besoj që në çdo sektor po vjen re mungesat theksuara të punëtorëve. Në fakt, me gjithë respektin për bashkomsen tonë atje Arminda, por e gjithë kjo veprimtari, aq më tepër e mbështetur edhe nga politika në shqiptar në nivelit lartë, dhe për mua dhe i respektuar zotë Gjiknuri, për çuar punëtor në Greqi është një lajm shumë i keq. Pse? Është lajmi më i keq i mundshëm që ne mund të dëgjojmë ne si industrialist, si përmarrës, si qytetar dhe si bashkëdhetar të këtij vendi. Sepse Shqipëria tashmë e ka tejkaluar fazën kur nuk kishte ku të qonte njerëzit, kur nuk kishte ku të punësonte. Nuk është më Shqipëria e viteve 1990, që s'kishte vende pune, dhe që njerëzit rrinin rradh mbas dyerve të fabrikave, atyre pak fabrika që ishin, me italian apo me grek, çfarë ishin ato dhe. Tani është krejt tjetër situatë. Tani është krejt tjetër situatë. Tani është një situatë ku kërkohet gjithmonë më shumë fuqi punëtore dhe nuk po kërkohet edhe me para pak, me pagat ulta, sepse mund t'ju them që në sezonin turistik, në zonat turistike, një punojse dhomet, një pastruese dhomet, kërkoj me 500.000 lekë vjetra, pagë në dorë, që nuk është pagë e ullët. Dhe në qovë se do shkosh edhe në Greqi për të bërë ato punët sezonale, në basi të të hiqen shpenzimet e tjere tjere, nuk është se do ketë ndo një kursim të malë. Por, ta shojmë pak sa ekonomikisht. Një punonjës shkon dhe merë një pagë, duke punuar në Greqi. Po, shkon dhe merë një pagë dhe sil një pagë që qeka, po themi, 30% më e lartë, sepse e dim paka shumë, se sa në Shqipëri. Okay. Dhe dhe sil 30% më shumë. Okay. Ndërsa një punëtor që punon në Shqipëri, përveç pagës ti, minimalisht në turnoverin në gjiron totalet të vëndit, a i kryon 3-4 herë më shumë. Pra në qovë se një punonjës merë, po themi, 500 euro në muaj, gjiroja totale që ja i kryon në ekonomi është minimumi 2.000 euro, po mund të shkoj edhe në 10.000 euro. Pra gjiroja që i kryohet nga prodhimi që a i realizon brënda vëndit. E kuptoj, se është pjesë një zingjiri prodhues. Se është pjesë një zingjiri prodhues. Janë 5, pas e bëjnë 10 dhe ka më shumë prodhim. Pra, sepse a i 500 euro që i ti shërben për tu asembluar, shërben për tu bashkuar edhe lënda e parë e fermerit, edhe disa produkte industriale të dikujt tjetër, edhe energjia, edhe shumë gjëra të tjera, edhe shpenzimet e shërbimeve që i ka një biznes, sepse një biznes ka shumë shërbime të tjera. Pra
në fund fare, ai 500 euro që i ti, ka krijuar në ekonomi, thash, minimumi 4.000, 2.000 deri në 10.000 euro. Pra ne, për të marrë 100 apo 200 euro më tepër që na sill ka kënë nga Greqia, ne i heqim mundësinë ekonomisë shqiptare që të realizoj një gjiro minimumi 2.000 euro më shumë. Po atër pse, pse ndodh kjo atër, dhe pse politika jonë është ka që gatshme, të shkoj të negocioj ati dhe jo të përmirësoj kushtet e punëtorve këtu, apo të stimuloj si për marsit. Sepse... Vetëm ta prezentoj pak, kemi shpëtim Osekun, si për marsin që përmonda pak mërë para. Ta prezentoj dhe të nabashkojt. Përshëndetje, zoti Oseku, përshëndetje. Përshëndetje. Okej. Faleminderit që jeni me ne. Do të ndiqim edhe pak bashkëbisedimin dhe më njëherë do të kaloj tek ju për t'ju pyetur pak për iniciativën që keni ndërmarr. Pra, në vend që të kemi stimuj nga qeveria apo institucionet, se besoj, atëherë sa për mënyra për t'i stimuluar sipërmarrësit. Patjetër që ka mënyra, patjetër që ka mënyra, ka shumë, janë shumë konkrete, janë shumë thjeshta, por duhet të dimë edhe diçka tjetër. Që industria, veçanërisht industria eksportuese shqiptare, edhe ajo ka një sezon të vetin. Dhe sezoni i saj është pikërisht shtator, tetor, nëntor, dhjetor. Në të gjithë sektorët, veçanërisht në sektorin ushqimor, kush e eksporton? Ky është sezoni, sepse kjo është edhe koha, periudha kohore kur konsumi është më i lartë në Europë, sepse ne eksportojmë drejt Evropës. Këto janë eksportet tona kryesore. Dhe Europa dihet që sezonin më të lartë të konsumit e ka periudhën e krishtlindjeve, gjithë muajt dhjetor deri në gjysmë janarit. Por për të qitur në dhjetor, ato fillojnë dhe blejnë qysh në shtator tetor. Dhe ne un jam punëtor, them nëse greku më ofron më shumë do shkoj te greku. Si bëhet që të marr më shumë dhe të rinë në Shqipëri këtu afër familjes time? Kjo zgjidhet duke lehtësuar jetën dhe duke lehtësuar barrierat të panevojshme, pa krijuar favore, po barrierat të panevojshme dhe taksime, mbi taksime të panevojshme për prodhimtarit vendase. E para, në qoftë se në bujësi rregullohet çështja e TVSH-s dhe hiqet ai tatimi i famshëm që po e shkatron gjithë të vend, 20% i produkteve bujësore, me shumë gjasa, shumë prej fermerëve shqiptar as që ju shkon më në përmend të shkojnë në Greqi, sepse ato ishin në Greqi dhe në 2014-2015 u kthyen nga Greqia kur u rregullu çështja e TVSH-s nga ne në atë kohë Ministrinë e Bujësisë. Pra heqja 20% tek prodhimet bujësore, automatikisht rrit interesin për të marrë me bujësi në Shqipëri, sepse produktet do të shiteshin me njëherë 20% më shumë. Në qoftë se produktet shiten 20% më shumë, do paguheshin dhe më shumë punëtorët. Dhe do paguheshin. Supermarketi apo fermeri. Po punojnë në vetvete, sepse këto njerëz që shkojnë për fermer atje nga Belgji etj etj, në fakt ato kanë gjithë fermat e tyre, kanë pronat e tyre, kanë. Ata mund të qëndrojnë shumë mirë. Po ata mund të qëndrojnë këtu dhe të punojnë tokat e tyre. E kuptoj. Në qoftë se ato nga prodhimi i tyre do të merrin 20% më tepër. Pra, ja ku është një masë pare drejt për drejt se si ne mos t'i çojmë njerëzit atje. Por, në qoftë se ne këto gjëra do t'ja japim industrisë, ne fillojmë dhe kemi një prodhim më të lartë industrial. Në industri, ne kemi hapësira të tjera të pafundme për të ulur kostot e industrisë, të cilat pastaj përkthehen në rrogat shtuara, sepse sot problemi kryesor i industrive prodhuese nuk është më të blej një makineri apo të blej këtë apo kudun, por si ti rris, si të gjej hapësira për të rritur rrogat e punojësve, sepse në qoftë se ti nuk rri rrogat e punojësve dhe vazhdon ky trend për të na ikur në veri, tashmë për të na ikur edhe në Greqi me këtë lloj marrëveshje që për mua është absolutisht lajmi keq. E kuptova. Nuk duhet të them më tepër, nuk duhet të shpreh më tepër. Sepse e kuptoj që qëllimi nuk është negativ, absolutisht. Patjetër, nuk duhet më keq kuptoj njerëj. Nuk është qëllim negativ, është qëllim shumë pozitiv, por ne kemi këtë për Greqinë. Para se të mendojmë për Greqinë, duhet mendojmë për Shqipërinë. Kjo është e gjitha. Besoj bien dakord në këtë pjesë. Dhe në këtë kontekst, në qoftë se sot ti për të bërë po themi panele diellore që rezultojnë drejt për drejt në uljen e kostove të një biznesit, në uljen e nevojës për të blerë energji me 500 euro jashtë shtetit etj etj, dhe këto po e bëjnë bizneset me paratë e tyre. Sot një industri, për ta bërë këtë punë, duhet marrë një lejen bashki, që i duhen muaj për ta marrë, se është si me qenë lejen ndërtimit, pra ka shumë duhet paguaj edhe 3% investim, 3% mbi atë, pra në vend që i shtetit ta financoj, bashkia të kërkon edhe 3% se ta konsideron investim, ta konsideron ndërtim. Ndërkohë që ta themi që në vendet e BE-s, Po subvencionohet energjia e pastër. Po subvencionohet energjia e pastër. Ndërsa tek ne bashkia të kërkon edhe 3%. Okej, ta përfshim pak edhe shpëtim Osekun. Me që përmendet edhe këtë pjesën e bujqësisë. Zoti Shpëtim, me aq informacion se kam unë, ju keni 20 punëtorë aktualisht apo jo?
Dhe ne nuk e dëgjojmë për momentin Zoti Shpëtim, por për ta shpjeguar dhe publikun, e thash dhe që në fillim. Zoti Shpëtim ka disa mijëra hektar tokë mes kufirit të Lushnjës edhe Fierit, pranë lagunës së Karavastas, dhe ka kombinuar, le të themi, një sistem të rikultivimi dhe ka kthyer këtë hapësirë të vdekur për shkak se kripësia nuk lejon shumë rritjen e bimëve, i ka dhënë jetë parcelave të tij të mbjella me sheg dhe gojberi, apo goxhiberi, siç njihet ndryshe. Zoti Shpëtim, ju kemi, jemi në lidhje bashkë? Ok, kemi një problem, regjia na ndihmoni pak. Ai ka patur shumë punonjës më përpara, tani ka vetëm 20 punëtor dhe ju përmendëm me të drejtë ikjen e specialistëve, që besoj që është një problematikë shumë e madhe në shumë sektorë apo jo. Ky është një ndër problemet më të mëdha. Ata që janë të specializuar në një sektor të posaçëm, në një fushë të posaçme, në një pjesë apo hallk të zinxhirit të prodhimit. Atëherë, sa do i strukturuar të jesh si biznes, si kompani, të ndërtosh procedura, standarde, sisteme, etj. Në qoftë se në fund fare, këto procedura, standarde, të cilët mund jenë nga më të mirat, nuk kanë mbështyrë disa njerëz që të kenë një minimum dijesh profesionale, ato nuk funksionojnë. E qartë. Dhe ne po futemi në një botë me një dinamik dhe me një konkurrencë jashtëzakonisht të fortë nga pikpamja e inovacionit, e gjërave të reja, e konkurrueshmërisë të vlerës shtuar. Dhe në qoftë se këtë punë ne duam ta bëjmë me njerëz pa aftë, me njerëz me aftësi të kufizuara sepse të mirët po na ikin jashtë, ne do ta hasim këto lloj problematike mbas 4-5 vitesh në përmasa akoma më të mëdha. Në qoftë se sot ne po hasemi me mungesën e fuqisë punëtore në tërsinë e vet, mbas 4-5 vitesh do hasemi me vështirësinë për të menaxhuar bizneset. Për të qenë konkurrues në mënyrë inteligjente në botën që ne duam të konkurrojmë, se ne nuk po konkurrojmë me Afrikën, po konkurrojmë me Europën. Është qartë, po se kemi produkte që duam edhe i eksportojmë tashmë. Dhe duam të eksportojmë dhe duam të kemi standarde dhe duam të kemi marrëdhënie sa më të mira. Ja ta përfshijmë edhe zonën Shpëtim. Besoj tashmë do ta dëgjojmë. Okej, tani jemi bashkë, ju dëgjojmë. Ju dëgjova. Do ta filloja bisedën kështu. E gjithë shoqëria jonë duhet kuptoj që jemi në periudha shumë të vështira dhe ne duhet ndezim kampanat e alarmit. Media nuk do t'i ngeli e gjithë përgjegjësia politikanët, por opozit, shoqëri, duhet binë kampanat e kishës, duhet thrasin hotelarët. Pra jemi drejt asimilimit shoqëror duke larguar kaq shumë njerëzit. 3 metra përpara në një fshat afër meje në Karavastas quhet Moçias, 18 suna rresht po ikin. Është e thjeshtë për të që po ikin, ti ndalojmë, si ti ndalojmë. Po të bëjmë gjithë bashku, mund të rrinë. Ju vet besoj keni bërë tentativa për të thithur punonjës, për t'i mbajtur disa prej tyre që kanë dashur t'ikin, apo jo? Po, edhe unë sot nga provoja ime, themi që punëtori shqiptar nuk e zëvëndsojmë dot me t'huaj. Nuk e zëvëndsojmë dot, pse? Në absolute, e para punën si e përdojnë Shqiprin për trampolin, edhe ne kemi emigruar, dhe unë vetë kam emigruar. Ku keni emigruar? Nuk ikëm në kurisë të tjerëve. I mora, i bëra vizat e punës, pagu asikuracione, i bëra me kontenier dhe kondicioner, dhe më erdhën 4 mëngjesit dhe me ikëm 12 natës. Nga erdhën? Pra keni bërë gjitha procedura dhe keni marë punojnë stuaj nga cili vënd? Nga Bangladeshi. Nga Bangladeshi. Ju erdhën në mëngjes dhe ikën në darkë. Dy herë rjesht prova. Dy herë rjesht, që do thot keni hargjuar dhe kohë dhe para, besoj. Sot mi kanë marrë nga Nepali, i kanë iku. Nuk qëndrojnë pra, thjesht janë kalim thikë. Nuk qëndrojnë dhe nuk e zëvëndsojmë punëtore shqiptarë. Ne do gjenë forma si mund të ambajmë fremerit. E kuptoj, si për shumë, mund të jetë kjo që përmëndi Zoti Zusi, pra për të hequr atë 20% e prodhimeve bujësore, do t'ju ndihmon të kjo juve për të rritur pagat e punojnë zvetuaj? Mënyrat janë nga më të mëdhajat, nga më të ndryshmet, nga më të voglat, sepse ne po japim subvencione për korrentin, po pa korrent edhe pa dritë syve ka personalitetin jetë, po pa buk nuk ka, nuk jetohet pa buk. Pra,
Unë jam dakord. Shumë e bukur që subvencionojmë tek energjia, tek kjo. Por shiveni i hudhni sytë të subvencionojmë bujësinë. Për ty është sytë porta. Pjesa më e madhe shoqërisë tonë jeton në zona rurale. Në Shqipëri nuk prodhon, nuk është industri, nuk prodhon fjalë, pesë Ferrari e tjerë e tjerë. Shqipëria prodhon tomate, patate e fruta. Është qartë. Që të ti shtojmë rëndësinë. Pra, nuk e bën dot vetëm politika, është një hak shumë e rëndësishme. Patjetër. Por e gjithë shoqëria. Patjetër. Prandaj edhe po e diskutojmë sot. Unë propozoj, për shkak të veten time, a u ngritë student të demonstrat kërkon lek të qeveria? Po. 100 euro ti shtohet rroga? Okej. Të vinë të punojnë dy herë në javë, marrin 100 euro. 100 euro në muaj. Pra, të vinë të punojnë 2 ditë gjithsej në javë dhe i ofroni 100 euro në muaj. Po. Por unë s'kam lënë media pa ofruar, ofroj 50.000 lek rrok, 500.000 lek me vjetra. Po. Akomodim, ushqim, ftohtë, të ngrohtë, të gjitha gjërat. Por kthehem, nuk janë vetëm këto detaje të vogla. Nuk duhet ta lëm të kthehet në trendi IKEA. E qartë. E gjithë bota po Patjetër. Po keni pasur... Ja vetëm një sekundë, Arminda. Ta pyes Zoti Shpëtim, të lutem. Duhet të ndahet pak edhe ku arritë. Të kuptoni, ndryshe s'ka kuptim se jam në këtë intervistë. Vetëm për t'ju dhënë informacionin që Greqia ka nevojë për punëtor sezonal, besoj që e dini. Jo, patjetër. Kishte edhe diçka më interesante për të shtuar dhe akoma nuk u jepni mundësi. Po sepse u fokusuat shumë te pjesëmarrja e politikës, nuk u fokusuat tek thelbi, Arminda. Gjithsesi ke Nuk lë latë. Ke pasur hapësirën më të madhe kohore nga të tre të ftuarit, hapësirën më të madhe dhe minutazhin. Shikojeni në YouTube kur të përfundojmë. Hapësirën më të madhe kohore që e humbe për fat keq me përmendje emrash. Tani më thuaj replikën dhe mendimin tënd, të lutem. Atëherë, po dëgjoj me shumë interes të dy zotrit dhe me të vërtet kanë shumë të drejtë për gjithë irritimin që është krijuar me mungesën e krahut punëtor. Nuk është një fenomen vetëm në Shqipëri, nuk është një fenomen vetëm në Greqi, është një fenomen mbar botror, sepse këtu e 20 vjet kemi famili që nuk lindin më. Pra, fillojmë fillimisht dhe subvencionojmë, ndihmojmë familjen, krijimin e familjeve të reja, të politikave sociale dhe këtu i drejtohen politikës edhe aty ku unë aderoj, përveç gjithë aktivitetit tim ekonomik dhe shoqëror, pra të subvencionojmë fillimisht familjen dhe pastaj të subvencionojmë biznesin, sidomos biznesin turistik, i cili ka mundësi të na mbaj krahun punëtor. Përveç 3 muajve që do punojnë, sepse 3 muaj, 4 muaj është sezoni turistik në Shqipëri, ka që është ai momenti kohor që lejon turizmin masiv, po? Të ndihmohen me ndihma sociale të papunësisht, siç ndodh edhe në Greqi. Kur punojësit e sektorit të turizmit mbarojnë sezonin, pastaj 3-4 muaj, 5 muaj në varësi të siguracionit të tyre subvencionohen me 300 euro, me 400 euro nga shteti. Një kjo, e dyta, ajo që doli nga ky takim, nuk ishte zotimi i zotit Gjiknuri që do na sjellit të punëtor sezonal. Fare, nuk u tha kjo, u informua për problematikun, por nga ana tjetër u diskutua se si mund të zbutet ky fenomen, jo duke na marrë me krahun e punës dhe duke sjell tashmë në Greqi, por duke ardhur Greqia dhe duke mbajtur krahun e punës në Shqipëri. Pra, në qoftë se fermeri ka nevojë të punoj fermën e tij, do ta punoj jo më për X apo për Y eksportues apo grumbullues, por fermeri do të mblidhet në kooperativa, do ta menaxhoj prodhimin e vet, që nga mbjellja edhe deri në vjelje deri në korrje, dhe do të jetë ai të gjithë gjithashtu si nëpërmjet politikave agrare të subvencionuara nga Bashkimi Evropian që i japin mundësi rritjes kooperative. Pra një lloj bashkëpunimi Shqipëri-Greqi për të ndihmuar fermerët, e keni fjalën. Po këtu doli pikërisht po ju ai jap lajm edhe pse nuk ka dalë akoma lajmi zyrtar. Prandaj u thash që punojnë se sezonal që filluan me procesin e Covidit. Është qartë. Për të ndihmuar krahun punëtor grek, por në fakt janë një urë diplomatike, sepse brenda këtij procesi lindon këto njohje ndërmjet kompetentëve dhe privatëve. E kuptoj. Dhe në këtë moment po bëhet një përpjekje e madhe, tani që lloj që erdhi Zoti Gjiknuri, bravo i qoftë, le të vinte dikush tjetër nga opozita që s'na ka ardhur kurrë, nuk e kemi problem. Nuk kemi asnjë lloj problemi me Zotin Gjiknuri, po sa herë ja ke thënë emrin, do të thënë të lutem se duhet ta mbyllim. Duhet ta mbyllim.
Duhet ta mbyllim Arminda, ka që kishim hapësirë në dispozicion. Ky besoj gjithsesi është një mënyrë në fakt, nëse i mundësohet fermerit këtu që të prodhojë dhe të bashkëpunojë me fermer të tjerë dhe më pas prodhimi jon të ketë një lloj strukture për të dërguar në Greqi, në vende të tjera. Kjo është gjë e mirë apo jo? Kjo është kryevepër, nëse arrihet kjo. Nëse arrihet kjo dhe nëse këto takime kanë këtë lloj qëllimi që fermerët tan këtu në Shqipëri të jenë më efektiv, të jenë më produktiv. Dhe aq më tepër pastaj të kenë edhe mundësi që ta shesin produktin mbase të krijojnë edhe lidhje të kësaj natyre, kjo është kryevepër. Un kam parë fermer shqiptar, të cilët kanë ardhur nga Greqia në 2015-ën kur u kriju ajo klima e favorshme në bujqësi, të cilët ishin fermer perfekt, ishin shumë të mirë, profesionistë shumë të mirë. Dhe në qoftë se qëllimi i këtyre takimeve është pikërisht për këtë punë, për të rritur prodhimin vendas dhe njerëzit të punojnë këtu, kjo është më se e mirë pritur, por që të marrin njerëz nga këtu, t'i çojmë andej, unë ja bëra llogarinë dhe mund t'ju them me thjeshtësi, po mund t'ju them me thjeshtësi që në qoftë se nga are del një produkt që fermeri merr 500 lekë për kilogram, ai produkt deri kur shkoj në duart e qytetarit, mbas transformimeve të tjera, minimalisht ai shkon tek 3000 deri në 4000 lekë kur kalon edhe nëpër industri, sepse kjo formë punet, domethënë prodhimi i vendas jep mundësi edhe industrisë pastaj për të prodhuar prodhime të industrializuara, për të zëvendësuar importet, për të mbajtur paran brenda vendit. Ky është diskutim që nuk përfundon, po siç tha edhe zoti Shpëtim, kjo është domethënë një analizë që duhet ta bëjmë gjithë si shoqëri. Domethënë, të gjithë bëjmë atë detyrën tonë për të mbajtur specialistët, ekspertët të rinj këtu, sa më shumë të jetë mundur. Unë jam dakord me zotrin paraardhës, parafolës që Shpëtimi ka bërë ofertën për gjithë studentët, 100 euro ofron ai, ka dhe pagat e veta dhe po përpiqet të thithje sa më shumë punëtorë. Të gjithë po bëjnë punën e vet, por unë vërtet bie dakord me të që ky është një moment shumë delikat historik që nuk them se do shpërbëhet Shqipëria se ka kaluar fortuna më të mëdha, por që do lëri pasoja shumë të mëdha, gjumë shumë të forta në të gjithë ardhmërinë e këtij vendi, pa diskutim që do të lëri në qoftë se ne nuk e menaxhojmë siç duhet këto momente. Faleminderit shumë për kohën tuaj që ishit me ne. Besoj do kemi mundësi ta prekim prapë, se është fenomen që do vazhdojë dhe do t'ja ndiejmë pasojat. Alban Zusin e përcjellim, ndërkaq që falenderojmë edhe Shpëtimin, edhe Arminda Plangaricën. Shkojmë me njërë publicitet, rikthehemi pas pak, ndryshojmë tërësisht temë, flasim për jashtëtoksorët.